nga Kanti. Me ndrit Krasniqi, Arkon, e goditja me kohë, 1-0. Me njerë, ka kaluar për para, Prishtina të ndërua shikus, qëndrim Zyba, minuta e 3 të ndeshjes. Shoj me njerë në gjerim të përsëritur, e ndrit Krasniqi, fantastik me atë harkim. Detyrohë që për erë të dy të afiloj ndeshjen nga mesi fushës skuadra e dritës. Ka minuta e 3, Prishtina është në e përsi. Kryeziu kërkon që depërtoj, Gërbeshi i sigur ma ndërjurje, me gjitha të insistojnë krye qytetasit. Depërtyma tje, jash zakon shumë ja rasti tjetër. Shojmë Kryeziu me kokë. Vazhdor aksioni. Gledi Mici harkon, Zyba me kokë dhe njerë për piqës të gjuaj. Është ndalur loja, kemi tre lojtarë të shtirë. Topi është për dritën, vjen kjo harkim, goditja me kokë, qoj, barëzua rezultati. 1-1, Kastri o treqa të ndërua shikuës. Regja, të shojmë edhe një herë. Harkimin. Dërirja e dobet atje nga Eglant Hajo. U vonua edhe Besnik Krasniqi dhe këto janë pozitat e Regjës. Është Mici, Endrit Krasniqi. Një Krasniqi, ja rast për krye qytetasit dhe penalti të ndërua shikues. Afër ishte Abdulkadir Bitgen, Prishtinën që ta rikthej avantazhin. Kush e noli? Kush? Edhe njerë po shojmë rirjen e Ard Limanit. Esni Krasniqi, i sigur të njerë, 2-1 Prishtina të ndërua shikues. Eri kthej në përsin. Kaltë rëbardhët krye qytetas. E sigurt me këtë goditin nga pika e bardhë, Besnik Krasniqi, naturisht përvoja e ti e madhe. Vërre që të ndërkon të topin prapa shpinës Lotrim Recepit. Prapa topi. Këtër pasim i larta Rago, qojmë, rëzikojnë pak sa, Recepi e Rago për pak nuk fitojë, nuk përfitojë në fakt. Leutrim Kryeziu, një Shabani, harkimit i rëzikshë, mirë për qojmë, rëzikojnë tani, lojtarët e Prishtinës, njëjtë si kërsa disa minuta më erët. Uru gëtëruan Arago e Recepi. Harkon Shabani. Topi në duar të Eglant Hajos. Teksojmë njerë të ndrua shikuës që nëse nuk do të kemi fituës pas 90 minutave, shkojmë direkt në penalti. Kemi zëvëndësim të ndërua shikuës, nuk do t'je në gjendje që të vazhdoj ndeshjen Eglant Hajo. Det Gjevdet Shabani, shumë e fuqishme. Edhe djerë, shkëti pak më parëshëm. Sa bukre pranoj topin Boshnjaku, gjithë një Boshnjaku, ka apsir, vjen goditja ti, blokot nga Leutrim Recepi. Ashoj me dhe njerë kalimin e Boshnjakut. O, mundua që ta blokon të Bujar Shabani. Ndërshëta e humbi pak sa orientimin.
Endrit Krasniqi me këto harkim, që vjen goditja, tjetër moment i rrezikshëm për portën e dritës. Edhe njëherë po shohim në xhirim të përsëritur. Art Limani, sakt pasimi për Berdarovski, i cili arkon goditja me kokë, por ndërhyrje nga Artit Nika. Astrid Fazliu, rasin anën tjetër, tjetër arkim, Jabocia! Çfar rasti, pati drita për të barazuar të ndëruar shikues. E pabesueshme se si huqi Festim Ali Dema. Jemi duke parë sërish në replay. Fiksuar që Prishtina dy trofejt e parë të Superkupës i kishte fituar. A pasimi tani për Leo Trim Kryezion. Çfar mundësie ka hequr edhe Kryeziu, sikur se Festim Ali Dema disa minuta më herët. Raste të 100% të cilat nuk konkretizohen as nga njëra as nga skuadra tjetër. Mbetet rezultati po ai pjesës së parë. Shohim në njerë mundësin e Bardhokut. Mbroj Albar, mbroj Albar, mbroj. Kujdes ma shpine. Na, bis, bravo. Le, le, ta shëndrit. Avo, pëfqen, pi, pëfqen, pi, pëfqen. Ishti nazve. Shkome, shkome! Ne qojmë rastin e Rabës! Skuadra e Prishtinës ndërruar shikues, 9-3 rezultati. E këto gjithë qka ka përfunduar. Bravo, bravo! Në trofeu i Superkupës Kosovës për edicionin 2019-2020. Do tjetë në duarte lojtarve të Prishtinës, që do tjetë trofeu i 10 Superkupës në histori të klubit. Ja, tani është momenti i shumë pritur, trofeu në Superkupës Kosovës për edicionin 2019-2020 në duarte Lorik Boshnjakut. Dhe Prishtina është superkampione e sezonit 2019-2020 në futbolin kosovar. Shijojeni këtë atmosferë të ndëruar shikues.